Mbrëma ndëruar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të hënë marr mërkurën orë 22 dhe të njëjtën orë 21. Emisioni sot është një emision jashtëzakonisht interesant, i ndar në dy pjesë, të cilat nuk kanë një lidhje integrale midis tyre, por që janë të dyja në vetvete kuriozitete dhe mjaft interesante. Në pjesën e parë të emisionit, të ftuar do të kemë Artan Lamen, i cili është jo në kuadrin e drejtuesit të hipotekës për të kadastrës, por në kuadrin e një historiani. Cila është historia e arit shqiptar? Cili është fati i arit shqiptar? Është folur shumë për arin që mbori mbreti Zogu, është folur shumë për arin të cilin morën gjermanët dhe mpas e patën britanikët dhe bllokuan për 46 vite. Cila është historia reale? Sa flori mori mbreti Zogu? Sa flori morën britanikët? Në cilat rrethana u gjend ky flori? Nuk kam një foto mjaft interesante, e cila tregon makinën me arkat e mbretit Zog, një pjesë e cilave janë arkat metalike, pra këto që shihni këtu, janë arkat me arin që ai transportonte. Kjo foto është bërë në portin francez San Malo në Mosgaboj, prej nga mbreti Zogu drejtuan Britaninë e Madhe në vitin 1940. Kjo është njëra pjesë e arit shqiptar. Në fakt e marrën rrethana krejt të ndryshme nga ato që ne jemi mësuar deri më sot ta njohim. Pra në rrethana shumë herë më zyrtare. Nga ana tjetër, një pjesë tjetër e arit shqiptar, të lutem nëse më nxjerr dot foton e arit shqiptar të depozituar në Gjermani, një pjesë tjetër e arit shqiptar u gjend në Gjermani, në një minier, pra thesarësh në Gjermani, ku siç e shihni, është ari i gjithë vendeve europiane. Një pjesë e këtyre thazve janë ari i Shqipërisë. Cila është historia e arit shqiptar? Sa flori kishte Shqipëria? Si cili ishte fati i tij? Sa mori mbreti Zog dhe si përfundoi në Gjermani dhe mpas në Londër. Ne do ta ndjekim me Artan Lame. Në pjesën e dytë të emisionit dhe në pjesën e tretë, një personazh shumë interesant, John Paul DeGioia, një miliarder i renditur në listën e Forbes-it ndër 500 miliarderët, pra njerëzit më të pasur të globit, i cili ka një histori të rrallë, një histori të pabesueshme. Ai ka jetuar një periudhë si homeless, kishte humbur gjithçka, nuk kishte shtëpi, nuk kishte ku të banonte, ka jetuar për më shumë se sa një vit në një makinë ku flinte. Siç thot ai, bënte dushe në fushat e tenisit të parkut dhe njëkohësisht të parkut publik dhe njëkohësisht ushqej në një McDonald's ku arrinte të merrte ante mëngjes për $1 dhe drekën për $1.50. Nga kjo, po e quaj, nga ky mjerim, nga kjo varfëri ekstreme, ai arrin të kthehet në një nga njerëzit më të pasur të globit. Një histori gati e pabesueshme që ai e ka treguar në studion e emisionit Opinion. Por le të ndjekim fillim historinë Artan Lames. Zotë Lame, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Ashtu siç e njoftova dhe në hyrje të këtij emisioni, pra në fillim, tema e sotme do fokusohet te një prej dilemave apo debateve më të mëdha që ka shoqëruar Shqipërinë gjatë gjithë viteve të periudhës komuniste, po dhe më pas. Është ajo që lidhet me thesarin e shtetit shqiptar që u mor nga mbreti Zog dhe më pas thesarin e shtetit shqiptar që u konfiskua nga gjermanët dhe u mbajt peng, po e quajmë kështu, jo mbajt peng, po u depozitua në Britaninë e Madhe për një periudhë kohe, derisa Shqipëria njohu vendimin e gjykatës ndërkombëtare të Hagës për kanalin e Korfuzit dhe u detyrua të paguante reparacionet që i takonin Britanisë, po dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për prishjen e marrëveshjeve dypalshe. Pra thënë ndryshe, tema që do diskutojmë sot, do shkëputemi pak momente nga kadastra, për cilën do ju pyes në fund dhe nga problemi i legalizimeve, por doja të diskutoj edhe njëherë. Bëhet fjalë, sa flori mori mbreti Zog, duket si shumë vulgare në shprehje, nga thesari shqiptar, dhe a ishte realisht Zogu, një grabitës nëse po e quajmë kështu thesarit? Kjo është një foto shumë interesante që i takon vitit 1940, momentit kur trupat e Rajhut III hynë në Francë, dhe mbreti Zog ka këtë makinë në të cilën janë të gjitha valigjet ose një pjesë e valigjeve të tij, ku mendohet që janë edhe valigjet me flori dhe bijuteri që ishin pjesë e koleksionit mbretror ose pjesë e pasurisë mbretërore. Në fakt, ajo që nuk është bërë shumë e qartë gjithmonë ka qenë historia se çfarë mori mbreti Zog dhe çfarë mbeti. Që të hyj pak në kontekst, bëhet fjalë për datën, lutem nxjerr pak scrollin për ta lexuar eksaktësisht se çfarë del nga dokumentet këtu. Në autokolonën e mbretit Zog, pra bëhet fjalë gjithmonë për datën 6-7 prill të vitit 1939, kur Italia fashiste kishte deklaruar që do të sulmonte Shqipërinë nëse mbreti Zog nuk pranonte ultimatumin për t'i dhënë, pra për t'i dhënë Italisë të drejtën e aksesimit të shumë pushtetet, të porteve shqiptare dhe të dublimit pushtetit qendror. Ndërkohë, në datën 6 prill, mbreti bëri një deklaratë personale, pra si mbajtësi kurorës, në cilën thuhet: Italia i ka bërë Shqipërisë disa kërkesa, që nëse do të plotësoheshin, do të ishnit vendit ton pavarësinë.
Unë dhe qeveria ime nuk do të pranojmë kur kushtet tilla që kanë për qëllim minimin e lirisë fituar me gjakun e popullit. Përballë pushtimit, e ftoj popullin shqiptar të bashkohet sot në këtë moment rreziku, të mbrojë sigurinë e vendit dhe pavarësinë e tij deri në pikën e fundit të gjakut. Unë jam i bindur se populli shqiptar, i vogël në numër, por i madh në shpirt e guxim, do di të tregojë ato ndjenjë të larta nacionaliste që kanë frymzuar atë dhe pararësit e tij. I bindur që një kombi bashkuar në këtë frym do të ketë mbështetjen e Zotit, u bëj thirrje të gjithë shqiptarëve të mos e humbin guximin dhe dashurinë për Radheun. Rroft Shqipëria, rroft populli shqiptar. Zogu i parë, mbreti shqiptarëve, 6 prill 1939. Ndërkohë po atë ditë parlamenti mori një vendim për ta transferuar pra qeverinë dhe parlamentin drejt Korçës, që në një farë mënyrë mund të konsiderohej një kryeqytet që qëndroi më shumë se 24 orë, pra jurisdiksioni i qeverisë shqiptare u transferua drejt Korçës. Ndërkohë, kjo është përmbledhja e asaj çfarë del nga dokumentat. Në autokolonën e mbretit Zogu thonin dhe 11 valixhe me afro 178 kg flori që ai kishte marrë me vendim të Këshillit të Ministrave mbrëmjen e datës 6 prill 1939. Jo 11 valixhe me flori, po u thonin dhe 11 valixhe. Dokumentet e arkivit shqiptar sqarojnë se në datën 6 prill 1939, rreth orës 21, mbreti urdhëroi ministrin e financave Kol Thaçi që e gjithë gjendja e thesarit të shtetit t'i bëjë atij prezant. Kol Thaçi, në fakt, ari i Shqipërisë ruaj kryesisht në Banka di Napoli, në një sasi prej 2454 kg ar. Ndërkohë, vetëm një pjesë e vogël floriri, afro 178 kg, gjendej në kasafortën e Bankës Shqipërisë. Aktari i përgjithshëm Ramadan Berbolli, sipas urdhrave të qeverisë, i dorëzoi mbretit shumën prej 448.535 moneda ar në shtëpinë e Koçokotës dhe afro 118.195 moneda më vonë në mesnatë në shtëpinë e vllajt të mbretit në afërsitë stadiumit sotëm Qemal Safa, ku Zogu zhvillonte mbledhjet e qeverisë. Sipas dokumenteve, mbreti Zog tërhoqi në total 566.975.5 franga ari, thuajse gjithë atë që kishte në dispozicion thesari shqiptar. Nënvizoi e gjitha me një dokument të rregullt të firmosur nga në punësi i thesarit. Nisur nga llogaria që një Napoleon Flori përbëj nga 20 franga ar, mbreti kishte marrë me vete një shumë prej 27.848 Napoleona Flori. E kalkuluar me kursin e floririt të datës 2014 është bërë kërë, rezulton se mbreti Zog kishte marrë me vete një shumë barabart me rreth 5.900.000 euro ose 6.000.000 euro të sotmet. Në kujtimet e tij, mbreti sqaron se pjesa kryesore u shpërndan në kujdesin e komisionit prej 7 vetësh për zyrtarët e dal në Larisa, Fëllërinë dhe Beograd. Por askush nuk di thot sot se sa mund të ketë qenë sasia e arit që mbreti posedonte personalisht dhe që e ruante në kasafortin e tij në pallat, po ashtu si dhe bijut dhe gjërat e tjera me vete. Pra duhet ndar sasia e arit që mbreti Zog mori me vete për çështjen, pra që ishin para ti personalet, siguruara pasaj në mënyra të ndryshme që askush nuk di t'i garantoj, dhe sa ishin gjendja e thesarit shtetit që ai mori në emër të shtetit shqiptar. Lame, jemi pak a shumë këtë situatë që krijon gjithmonë një konfuzion. Duket se shuma që ka marrë mbreti Zog nuk është aq e madhe sa mendohej. Ja, nuk jemi, duhet ta fillojmë pak më po. Si gjithmonë që asnjë histori nuk fillon ditën që shfaqet. Fillon po. Më përpara. Që do thotë, si çdo bank, edhe Banka Nacionale e Albanisë, siç po. Quhet atëherë Banka e Shtetit Shqiptar, Banka Kombëtare e Shqipërisë, ky është emri me cilin u themelua në 1925-ën për të bërë emisionin e parë të monedhave dhe kartmonedhave shqiptare. Kjo bank këtu po. Banka. Jo kjo, sepse po, kjo është ajo ndërtuar, kjo është ndërtuar, filloi të ndërtohet në 38, pra është ndërtuar mbrapa, selia e re e bankës, selia e vjetër e bankës ishte kjo është selia e re e bankës, e sa po përfunduar, eleganca e saj është e padiskutueshme edhe sot. Është shumë e bukur. Selia e vjetër e bankës ka qenë në krah të hotel Tiranës, mbijetoi për fat keq deri para disa vjetësh e hëngrën. Ku ka qenë pranë? Në krah të Hotel Tiranës. A në krah të Hotel Tiranës gjen godin një vilë dykaçe e restauruar shumë e bukur. Po. Dhe ishte edhe selia themeltare e Bankës Kombëtare Shqipërisë. Atëherë, u themelua në 25-ën. Vërtet ajo u themelua si bankë, si ishte një koncesion që krijoi bankën, si bankë emisioni, pa bankë që do emetonte monedhën po. Shqiptare. Por kapitali ishte përgjithsisht i huaj. Ishte është një tuf, kam një dokumenta themeluese të bankës, kjo është 26-ës, dhe këtu përmend me radh listën e themeluesve të bankës.
që janë Konstituta në Romë, thotë 2 shtator 25. Ulni pa koncernimet, lutem, se është shumë freskë. Nga Credito Italian, Banka Komerciale Italiana, Banka Nacionale di Credito, Banco di Roma, Banka Komerciale Beile, është një franceze kjo, Bank de Belgique, Zadruga Bank Belgrad, Banka Serbe e Zagrepit, Banka Adriatik Danubien dhe Banka Serbo-Albaneze. Pra, të gjitha këto bashkë, vun kapitalet e tyre, janë dhe disa, edhe ca minor të tjerë dhe kryuan bankën e Shqipëris. Dhe kryuan bankën komptare të Shqipënis, bankën komptare të Shqipënis. Dhe me fondet e tyre si aksioner, dhe me fondet e shtetit shqiptar, u kryua depozita e arit, rreth që varjoj në kohë vajti duke ungritur, që vajti rreth 2 tonë e gjysëm. Filloj nga gati hiqit dhe në 2 tonë e gjysëm, ku ishin dhe fondet themeltare të këtyre. Dhe kjo depozitari o do rinte në Shqipëri, 2 tonë e gjysë arë. Po, o do rinte në Shqipëri, o do rinte në Romë, ku ishte, në fakt, në statut themeltare kishte në selinë e saj, po selia e saj ishte dhe në Tiranë dhe në Romë. Kështu që në këto, unë them më mirë që rinte në Romë, se këtu do e këshim vjedhur. Këtu do e këshim bërë si në krabë, si thesari krabës, do e këshim përfunduar dhe këtu. Dhe ishte në Romë. Pra, dhe në 26-ën emeton dhe kartë monedën e parë shqiptare, e cila qarkulloi. Shkojnë, tani hap pas hapi, shkojnë dhe në vitit 39. Në 39-ën është e deklarata që letëzove ti e zogut, cilën me gjithë e letëzove nuk mund të ridot pa të dhe një gjusëm kundër fjale. Që do të thotë, edhe monarkët e tjertë e Evropës, kur u sulmuan vëndet tyre, ikën një moment saktuar. Pa diskutim. Ikën dhe që moment në parë, si e i bën. Por kur ikën, i bën thirje popullit që shiko, kjo punë mori fund, që të soni shkoni shpijat, mos shkatrojmë vëndit, mos shkatrojmë Belgjikën, mos shkatrojmë Hollandën, mos shkatrojmë Danimarkën e kshumerat, vëndit që qatë në bëjnë, Norvegjin e kshumerat, që të soni shkoni shpijat, shliruan ushtrit nga betimi, i shliruan ushtrit e tyre nga betimi, pra dorzoni, dhe ikëm se kjo, tani, kur t'i virada, do t'a fillojnë punë nga, nërsa kjo iku dhe ju tha, quna vazhdoni luftën këte. Pra, i bërithire popullit. Mund t'i shërë rasti edhe që ta pranon dhe ultimatumin. Po flasim për deklaratën zyrtare, i bërithire, më shëgjur që se t'gjoj popullit. I bërithire popullit që lufton në ju dhe se ashtu, se unë po ikë. Kështu që edhe nga kjo pikpami, u larguat të nesmen e pushtimit. Edhe nga kjo pikpami, jo të nesmen e zbarkimit, se zbarkimi fillon të këtu, nërsa Shqipria u deshën, do të në dibër që janë të zonat e fundit, për Shkopi që janë zonat e fundit, data 11. Vajten pas 4-5 ditësh, arritën atje. Kështu që, dhe zogu ikën, në ditët para ikjes, në ato mbledhjet furtun që bëshin, nuk mblidheshin më, qeveria dhe zogu, nuk mblidheshin më në palat, se kishte frikë se posi bombardonin italianët, të cilët nuk e kishin fare këtë plan. Po mirë, gjithësësi masës aja frikë. Natërishë, këta merin masët e tyre, për italianët nuk e kishin fare këtë plan, historie gjatë dhe që plan kishin italianët, dhe ndër këto, në i moment të bukur kujtojnë, në rëthën, mirë po ikim, po qa kam betur në i lek që mund të meret nga banka. Natyrisht që zogu me gjithë të drejtën e vetë. Mori me vetë dhe gjithë qeverin dhe i pjesë parlamentit. Po pra, pikërisht, me ndonë dhe që duhet i financoj, që ditë e parë, dolem në Greqi, shkuam në një hotel, do fuzit duar në gjepë. Pa tjetër, po. Jo, po iku dhe qeveria e plotë. Pa tjetër, unisën me, ose kur unisën shumë, se unisën me batalione, përfunduan pasaj, bjerë këtu, bjerë ati i, këtu i ka tje, dhe beti një bërtham në fund. Dhe, quan njerës dhe bank, të cilën nuk e komandon të zogu. Pra zogu nuk është se mund të shkonda atje të rapli dherë se do marë para. Banka ishte banka, ishte një subjekt kërësisht privat në fund fundit. Dhe tha, sa Flori kam be... Pse Flori? Se nuk do merë të Napoleona letër, se qështë kështë Napoleona letër. Kjo është Napoleona letër. Kjo është seria 26, seria e parë, dinjitoze e shtetit shqiptarë. Po. Kjo është 20 franga, pra në e thot 20 franga arë, sepse kjo ishte këmbyshme me një Napoleon arë, Flori. Kështu që kishtë një të nvlerë dhe... Dhe zogu pyrë sa ka Flori, jo letër. Shqita arritit të mbanë të paka shumë në vitet e monarkisë. Ta mbulon dhe me arë, do më. Po, barazin e kartë monedhës me arë. Dhe po të shkonde në bankë të merte Napoleon a letër, nuk i hynin punë që në kufi, nuk dhe hynin punë. Kështu që thanë, sa Flori kam betur në bankë, dhe i than ata llogaritarë, dhe janë 170 kile. Më falë, ndjes, ndërkohë kishte marrë nga banka të gjithë, kishte zbrazur llogaritë veta. Personalet. Personalet. Dhe të mbretëreshit Gerardin. Nga rrinë këto pasuri personale? Pasuri personale,
rridhin nga ajo që quhet termi që quhet në fushën juridike lista civile. Që do thotë është parat që ndan çdo shtet monarkut në formë që është buxheti monarkut. Po, në formë rroge dhe financim. Prandaj quhet ai është një lloj financimi, prandaj quhet lista civile, nuk quhet kuptimi rroga. Po. Lista civile e Zogut ishte bajagi e madhe, me thënë drejt, ishte 500.000 franga ari në vit. 500.000 franga ari në vit. Sa i bie me këtu nuk ishte vetëm paga e tij. Ishte edhe kjo që tha, shërbimet, sepse edhe Shqipëria se prap hym në një histori të gjatë. Shqipëria nuk e kishte të ndar akoma si monarkitë të tjera pasuritë e shtetit, pasuritë kurorës dhe pasuritë personale të monarkut. Ishin të gjitha bashkë. Pra, pyet e Burgajetit, apo kulla e Burgajetit ishin pasuri personale, e Ahmet Zogu, dhe familje Zogu. Dhe kishe tagër të plot. Pasurit e kurorës, teorikisht duhet hira ato pasuri që i vë shteti në funksion të kurorës, po jo dhe i përdor monarku, po kur ikën monarku, vjeni monark tjetër, janë të ati. Pa nuk ka të drejti tjetër. Nuk ka të drejta, nuk janë prom private. Po. Shqipëria nuk e kishe ndarë akoma këtë histori. Dhe kjo bëri që edhe deri vonë, pra deri kur u kthye në kohën e Saliut, që ktheu për shkak të fundit fare vilën këtu tek Pallatin Pionerëve, e cila është pasuri e kurorës, që do të thotë shteti shqiptar dhe jo e Zogut, ju kthye Zogut, këto janë folklorizmat tona që i vazhdojmë edhe pas 100 vjetësh, kur nga një anë vjen turp ti kërkon llogari Zogut, kur ne i bëjmë budalloqet edhe sot shteti shqiptar. Tani Zogu pra nuk e kishte ndarë mirë çfarë është listë civile dhe çfarë është pronë e shtetit. Dhe në pagën e tij, presimishën, ishte edhe lista civile. Sa janë pra para 500.000 franga ari, janë pjestim 500.000, 50.000, 50.000, 25.000 Napolona Flori. 25.000, 250.000, 2 milion, rreth 5 milion euro në vit. 5 milion euro në vit ishte buxheti i vëdhëm për mbretin dhe oborrin mbretror. Pra jo rrog personale, ishte, po dhe për... Ishte përfshi edhe rroga aty. Po pra, po, ishin gjitha po ishte edhe mirë mbajtja ushqimi, mbajtja pallatit, shërbimi, stafi. Pra ky ishte buxheti me cilin operonte mbreti dhe familja mbretërore. Ai tërhoqi nga banka paratë që kishte të vetat, pra të në llogaritë personale. Po. Dhe pastaj tha, çfarë parash kanë mbetur atje? I than, janë rreth 170-180 kg. Ka ide sa ishin paratë ti personale në bankë apo asnjëherë? Jo, nuk e kam parasysh. Po, nuk e kam parasysh, nuk jam thelluar. Po. I than, janë 170 kg ar. Okej, tha, mblidhuni këtu, tha, bëjmë një vendim qeverie, sepse nuk t'i jepte banka. Po, patjetër. Nuk është që Zogu dha faturë se ishte i rregullt. Zogu dha faturë se s'i jepte banka. Po. Dhe më bëri një vendim qeverie, FKM që i themin ne sot. Dhe tha, 170 kg arë që janë në bank, ti dorëzojmë filanit dhe filanit për të ndimuar, për të vazhduar luftën në aktivitetin e qeverisë qeveris dhe të mbretit në funksion të shërimit Shqipërisë. Dhe u shkua dhe me këtë vendim qeverie, me autorizim u shkua në bank dhe banka i lëshoi lëshoi qeset në para. Në fakt, me njëherë sa unë italianë, natyrisht që bën inventarin pas pushtimit, po? Dhe është, lexoja këtë, protokollin që lëshon dhe po, se në punës ishte po, i po, guzohër në Italia, në punës ishte po, i në punës. Po, edhe a i thuar, edhe shkruan, thot, i në shkruemi, kjo e këtë lëshon në 6 qershor të 39, pra 2 muaj pas i kështë Italia. I në shkruemi Kel Naraci dhe arktari për gjithë filani, pritë në zyrë si pas telefonatës të ishë kërëministit Kostaq Kota. Për Kostaq Kota ju thashtë që se do vim me njeri ju me vendimin. Pas pak, arriti në bank, pra kjo godina që pama aty, se tani ishte inauguruar banka ere, një automobili palatit që shoqënuam nga dy ushtarë dhe një togeri gardës, i quaj dhe retjere tjerë, me... dhe që kërkoj të shoqëronin tek mbreti Zogë. Me të gjithë gjendjen e monedave të arit që nxorëm nga arka në nënvërtimin e togerit Selim Gjoçi, i cili i futi në strajca sasinë e treguam sipër, 448.000 franga ari. Pra, dhënë autorizimin, morën qeset me Flori, ishin 13 qese, thotë. I dorëzuan strajca, vetë, janë shoqëruar këta deri te mbreti. Po, natyrisht. Nuk e kanë dorëzuar as ushtarit. Jo, natyrisht, aty u thanë, atë sillini atje. Po. Dhe i çojnë ke shtëpia e Koçokotës. Po. Pse ke shtëpia Koçokotës, ishte kryeministri. Po. Si me qërë sot ke shtëpia Edi Ramës, zënë janë marzira ti me ndosh. Po, aty ishte mbledhur qeveria. Aty, sepse se mblidhe i ke Koçokota, se me që kishin frikë se mos bombardoj palati, atërë mblidhe, në fakt, palati ishte dhe... Ku ishte shtëpia Koçokotës? Nuk ishte ky thjesht justifikimi. Pallati nga që kishin filluar edhe këto demonstratat e njerëzve. Po kishin halt tani kishin njerëz aty. Ku ishte shtëpia Koçokotës? Në blok. Në blok. Dhe
shkojnë në shtëpia Koçakontës me 13 qeset. Po. 13 qese. Për të thënë 13 qese. Po. Duhet kemi parasysh që ari është shumë i rëndë. Po. Do të thënë pesha specifike e arit, e kemi bërë dhe në shkollë, është 19.000 diçka gram për decimetr kub. Pra, një kub 10 me 10 me 10 centimetra, po. Peshon 19 kile. Që do të thotë, për shumë, ja kjo qesja këtu, po, po të ishte me arë, do ishte 20 kile e rëndë. Pra, s'kishe zotë të ngritë. 20 kile e rëndë. E rëndë. Pra, do me thënë, ata kanë transportuar 9 qese si kjo, po, po, për të... Po. Ka që ishte gjithë arë që kështë të shqipë? Ka që bëjnë... 9 qese si kjo. Po, natyrisht nuk e mbandot shumë. Jo, dakor, po 9 qese me këtë volumë. Me këtë volumë. Pa, se ka që pak shumë 1 decimetr kub, po, në monedha. Në monedha, në monedha, do ato që ishin aty, sepse ishin para që mblidheshin ose nga që nga populli në atë kohë. Pra, 9 qese të tilla ishte gjithë ari. 13 thotë ky. 13. Thashun 20 kile, po të ishte aq, po ishin ca më pak, sa më shumë. 13 qese. 13 qese me ar i çojnë ke shtëpia Koçakontës ku i priti dhe se u nisa 20 kile nga 180 kile ar i bija përsisht 9 qese. Dhe thot, sasia, si pas thënë e të mishë ministrit Kol, tha që do meri në dorëzime për zërë, u bënë me për zërë vëval gjitha këto gjëra, që ishe në mbledhjen e këshirit ministrore, që ishe mbledhjen në shpinë e zotit Kostaq Kota, Koçakontës, ku gjetëm dhe mbretin zog, midis ministra Musa Juka, Krem Liberova, Fajit Kshatku dhe Abdura Mërmati e tjerë tjerë. Dhe thot, në pranit të tyne, i lëshuam për një anë, ku kishte ndenjë mbretin zog, se i donë të afer, si duket, të 13 strajcat që mbajshin monedat e arit, në lojët e sasit e tregueme në konformacionet bashkëlidhur. Në dhe informacionet plëse, pra, i lanë ke në Arnaldia dhe ikën, më vonë gjithë dhe sa parat tjera në që ja quan të këshpia... Jo, jo, dhe ja quan dhe ato në bank, dhe gjithsej të përmbledhura bëjnë 567.000 franga arë, 183 kile arë. 183 kile arë. Pra, përveç 170 parave... Që në vlerë të përafërt është rreth 6 milion euro sot. Jo, me e, se tani, ari, në fakt, vitet e fundit është rritur shumë, shkon rreth 10 milion euro. 10 milion euro. Me vlerë në sot... Bëjnë që ishte bugjeti i shtetit shqiptar... Jo, bugjeti. Ka që florik ishte në bank. Ishte shtetit shqiptar, po. Në bankën këtu. Po, pra, bankën këtu. 2 tonët, sepse... gjithmonë më sarojmë, 2 tonë gjysëm të... Ishin në Itali. Të sigurisë kartmonedhës ishin në Rom. Dhe çfarë i bërin mbreti zog këto? Tani, po të ishin ato 2 tonë gjysëm këtu, do t'i merrnin. Dhe këtë qartë do t'i merrte 2 tonë gjysëm për të luftuar në për të mbathur për të luftuar në male. Po, me çfarë u bën këto? Gjeni 8 kg mbreti zog nga vendon. Po, formale i mori me letra. Me letra jo thjesht se donte ai, po sepse nuk ja jepte normal. Kjo është foto e Koçakontës kur ishte djalëri dhe që nuk mendonte se do ta gjente më mbrapa. Po të shkojmë Koçakonta vdiq në një burg komunist. Po, sepse është trisht fundi pavarësisht nga jeta që kishin bërë apo nga gabimet që kishin bërë në jetë. Ai u grabit në 46-45 në Greqi nga komunistët dhe u sol në Shqipëri. Po çfarë kishin me Koçakontën? Çuan, u tortura burgjeve të tëra dhe në fund vdiq në ishte barbaria e shqiptare e vitit para. Në fakt vdiq në burgun që kishte vendosur, kishte firmosur që ndërtoi. Ishte ndërtuar vetë burgu i Burrelit, i cili në qëse ishte bërë me tender dhe tenderi ishte vjedhur, po, kullon të gjithi dhe qelia ku ishte vetë Koçakonta, malkon të vetën sepse i binte gjithë binte shi jashtë hynde brenda për shkak të cilësisë dobët punimeve. Këtu është në 38-ën, Koçakonta është në krah të mbretit zog. Janë motrat dhe gjithë kompania Bela. Në krah është Koçakonta kryeministri. Këtu janë ke hyrja e Akademisë Shkencave, meqense sot kishin edhe 50 vjetorin e Akademisë Shkencave. Dhe jo më larg se një vit më pas, fundi i gjithë kjo histori merr fund me këtë që po themi tani. Ndërkohë, këto lek, mbreti zog pretendon që janë dalë. Mori dhe këto, mori dhe rreth 170 valixhe të tjera, po, ku kishte gjithë ato që peti ke ajo foto, që tregove ke ajo fotografia. I hipën, pra, nuk është se ishin një valixhe kaq me, me flori, pra ishin qese të tilla, thamë, të cilat u futën nëpër kutia nëpër udhëtimin e gjatë që bëri zogu nëpër Evropë, u futën nëpër kutia pastaj te neqeja që të mos dëmtoje. Këtu, këto janë rroba zakonisht, do të thënë rroba, veshje, pajisje, gjërat që morën nga Shqipëria. Gjithë po që kishin me vete argjendurira, gjithë historitë që morën. Ndërkohë që si shtot, ambasadori Grant janë edhe si shtot ambasadori Grant ai la një pasuri të madhe që ishin tapetet persian që ja dorëzoi ato, ja dorëzoi ambasadorit të Greqisë, mos gabo. Ato çarlak kshu ishte tjetër gjë. Të tjerat i mori Mileti se i hyri pallatit në datë dhe i bodhën. 7 prill e bëri tepsi. S'lan gjë në pallat. Ndërkohë, çfarë u bë me paratë e marra dhe Floriri dhe këto valixhet personale, po,
e ndoqën Bertin Zog në gjithë itinerarin e tij të pafundëm, jo i mëlar. Po, edhe në gjithë itinerarin e tij nëpër Evropë, që do të thënë Shqipëri, Greqi, Turqi, në veri që donin Suedi, nga andej u kthyen në Francë, nga Franca deshe kapën gjermanët u hodh në Angli, kur hodh në Angli tha shpëtova në 41-shin, aty pati dhe debatin me anglisët se nuk donin ta pranonin. Po. Dhe një nga informacionet që shkruajnë shërbimet angleze, shkruajnë që u bë dhe sebeb që ta pranonin Angli, shkruajnë që me vete ka 8 teneqe me flori. Dhe britanikët e morën me një kishë flori. Ishtë një nga arsye që, ka flori me vete, fute brënda se... tani, jo jemi larga koma. Tani, dhe kur tha që shpëtova në Angli, aty i ndodhi, si duke të ndoqi mallkimi asaj ti, kur e sashu, që u bombardua porti Liverpoolit, ku ishin gjithë valigjet e Zogut, pra gjitha baulet, ishin 170 valigje të mëdha me gjithë që kishte marrë këte, dhe u dogjen, i bombarduan këta drejtë Gjermanët, u dogjen magazinat e portit dhe u dogjen gati gjithë shka. Shpëtoj vetëm Florini që a i e mbante me vete, dhe pak gjëra. Pra gjithë pasuria tjetër që kishtë cilë, për 170 valigje, por e shpëtuan bijuterit, besojnë dhe Florini që kishtë me vete. Bijuterit që edhe kanë dalë dhe tani vonë. Tani, ky është Florini që mori nga bankë 170 kilet që mori nga banka, përse u përdor ky Flori? Sepse Mbretë Zogu pretendon që ky Flori është mbyllur me një komision në Larisa. Zogu vdiq i varfër. Po. Kjo është e padiskutueshme. Unë kam gjetur artikullin në vitet 50 të një gazete të revistë amerikane që tankandit ku ai nxjerr gjithë dekoratat në ankand për të shitur. Vdiq i varfër sepse në 170 kile, thamë, 10 milion euro. Geraldina shiti unazën e saj të fejesës për t'i blerë tokën e barrit. Për sa do më, në qofë se deri tani mu do më mërziten të djathë, tani do më mërziten të majtët që po dhe një zogu vdigi varfër. Sepse, i gjithë hobori që mbante prapa, donte para se nuk të falte njëri në për Evropë. Vila që mbante në Francë, donte para. Iku nga Franca vajtin në Italë në Angli, vila donte, ajo, palati që mori në Angli, donte para për të mbajtur. Pastaj, kudo që shkonte, fillimisht mbajti 2-3 ambasada, se mbante konsulatën e Turqisë, mbante konsulatën e Egjiptit, të cilat, do ishet mbante ca kohët Amerikës, konsulatën e Londrës, të cilat donin para të gjitha. Kështu që stafi që mori me vete, i cili sa vinte dhe zvogloi, pastaj pikërisht për shkak se s'kishte më fonde, dhe ato para u harxhuan. Detyrimi i shtetit shqiptar për në këtë mes i sotëm do ishte që kur bëri të themi tratativat për kthimin e Zogut, pas e familjes Zogut, pas 90-s, po, në vitet 2000, donë të bërë një, në qofë se do kishim pak dignitet, që me që se kemi pasur, asë nuk e pretendoj që ta kemi, do ishte që ti thosht të bëj një logari, vlezër ju duhet vini në Shqipëri, sepse duhet këtheni, sepse ju takon të varoseni në tokë shqiptarë, se jeni shqiptarë, pa diskutim, ju takojnë pronatuaja se janë pronatuaja, ju takojnë, duhet bërë një betim ndaj Republikës, se ti po vjenë si kundështari Republikës, në fundit, pra si që e bëndë gjithë monarkët që u këthyën në Lindje, që bëmë betimin ndaj Republikës, dhe ndër këto duhet ishe dhe duhet japësh një logari, që qëfar u bëmë e këto një qështë një logari e hapër në bankë në shtetit, qëfar u bëmë e këto një 170 kile flori që more, pa tjetër, natyrisht nuk doja kërkon të njeri, po këtë një logari, 2 kile i dhamë të 3 kile atje, këtë shpenzuam kaq vite këshu, dhe me dignitet do ishte mbyllur, kjo edhe kjo e sap, që ka të hapur me shtetit shqiptar. Nuk i bëmë këto dhe tani mileti i lëshohen, kujt i lëshohen, në për media, ku i ke parat, nëzirë parat, vidh parat. Parat nuk i kërkojnë ati, parat i kërkojnë, duhet i kërkojnë shtetit shqiptar, që të thonë, vla, shtetit shqiptar shko kërkojnë logari, ndër gjithë gjërat e tjera. Por këshu mbyllet, si çdo histori që këtu mbyllet me tretet në ujra, u tretet edhe historie. Me gjithë dhe këtu ka pasur gjithmonë një bindje që Mbretë Zog mori gjithat flori nga banka. Tani këtu vim ke konflikti, ke ana tjetër e medaljes. Pra, dherë tani ndoqëm itenin dhe historin e 180 kileve që a i mori me letra kuriku. Por që nuk dha logarin në fund, se me që e mori me letra, duhet që dhe dhe logarin në fund, në 2000 që qëfar bëra me këto para. Tani vim të kë thesari që mbeti në Rom i bankës, që ishe rrë 2.3 ton të bankës të shqiptare, ishin në Rom, ku ishte selia bankës. Në 8 shtator, kapitulon Italia, 8 shtator të 23-shit, kapitulon Italia,
në Rom hynë Gjermanët, dhe ndër gjërat që blokuan dhe që siguruan, ishte edhe operacioni për blokimin e arit shqiptar në Banka d'Italia ku ishin. Po. Në Banka d'Italia ishin 55 arkat vogla, me 55 arkat vogla, cilat u gjetën paprekura në bodrumet e bankës. Me ari siglën, me siglën me vulat për ari i Bankës së Shqipërisë. Po, i garancisë së Bankës së Kombëtare të Shqipërisë. Gjermanët e morën dhe këtë me letra tregu. Gjermanët e morën asgjë, sepse si gjithmonë gjërat funksionojnë me letra. Operacionin për tani mund ta shohim atë fotografi. Po, foton me pasu. Po. Operacionin për sekuestrimin e, jo për bllokimin e arit shqiptar, tjetra, jo, tjetra. E ndoqi ky, është Herbert Kapler, në atë kohë ishte major, më vonë arriti nën kolonel. Këtu është i arrestuar nga aleatët. Ishte komandanti policisë Romës dhe ishte përgjegjës për operacionin për sekuestrimin e për bllokimin e arit, se nuk ishte sekuestrim, bllokimin e arit shqiptar. Ai e hoqën nga Banka Italisë, kyçën në një vend tjetër, 55 ashtu, firmosën letrat dhe ari ishte në Shqipëri. Nga Banka Italisë? Po sepse nuk i takonte atyre. E ndanë më vete, sepse ata... Shiko, nuk duhet harru, jemi në 23-shin. Askush nuk e di çfarë ndodh nesër. Po. Por ata e hoqën duke konsideruar pronë shtetin shqiptar. Bllokojnë këtë njerë, por kjo është shteti shqiptar, bllokojnë këtë, iqeni këtë. Pse? Sepse ndërkohë që gjysma e Italisë kishin hyrë ata aleatët dhe njifte mbretin Viktor Emanuelin, gjysmën e Italisë kishin akoma italian, ata gjermanët që dhe ishte Republika Salos. Krijuan Republikën e Salos, Republikën Sociale Italiane me Mussolinin. Tani hajde gjeje këtu Roma i takon këti, ai takon këti. Pastaj njerëzit, sa i bindeshin këti, sa i bindeshin atij. E gjithë ato atëherë tha, sa të merren vetë punën, ndaje këtej më njan këtë dhe u nda. Ari shqiptar. Ky është personi përgjegjës për ari. Po, Kepleri. Fakti është i famshëm, pastaj bëri dhe pas luftën në gjyqet ndërkombëtare, në gjyqet e Nurembergut, sepse kishte marrë pjesë në disa masakra, por kjo s'kan lidhje me Shqipërinë. Ndërkohë, ari shqiptar u bllokua në Rom, ndërsa qeveria shqiptare në Tiranë fillon tratativat me gjermanët për të marrë arin. Po. Qeveria e kohës të drejt kishte, sepse thoshte ari është shqiptar, ose na i ktheni ta marrim këtu në Shqipëri, që nuk bënte vakit se ta lindte Gjermani në kaosin e Shqipërisë si dhe Flori, ose thoshin të shkojnë në një vend të tret, si vend të tret ofroi Zvicra, po, pra si vend asnjanës, që kartmoneda që po hedhim ne këtu në Shqipëri, duke ditur Mileti që ky është e garantuar me arin që është në Zvicër, të ketë vlerë dhe të ketë besim në. Po, dhe nga ana e tyre, gjermanët nuk e hangrin këtë tekst, thoshin që ishte sidoqoftë që Flori ta bllokojmë këtë se si dihet çfarë ndodh dhe në rreth një vit vazhduan tratativat. Po nuk e përdorën gjermanët për vete. Jo, jo, jo. Po se merrni dot se si ishte tyra. S'fusa dot dorën. Po kush pyeste në luftë? Po ja që pyeste. Po ja që pyeste. Nuk e merrte dot se do duhet një akt, si po ja marrim? Se mos haro, nga ana tjetër gjermanët. Si mori komunizmi gjithë pronat në Shqipëri në 45. Po lëngji komunizmi. Komunizmi nuk ka lidhje me komunizmin, ka lidhje me shqiptarët, ka lidhje me shqiptarëve. Pra ne nuk na prishin komunizmin, na prishin mendja jonë. Tani, po pse nuk konfiskuan komunizmin në vendet e tjera? Pse s'u konfiskuan? Se nuk kishin mendjen tonë. Tani problemin e kemi ke mendja, nuk e kemi ke regjime. Po konfiskimet fakt në Europë lindoru për me kundrejt shpërbim. Tani, këto tratativa midis shtetit shqiptar të kohës dhe gjermanëve vazhduan për rreth një vit. Për më tepër që gjermanët kishin njohur pavarësinë e shtetit shqiptar, që nuk mund t'ja merrnin, nuk bënte vaki. Për më tepër që ari nuk ishte thjesht i shtetit shqiptar, ishte i bankës kombëtare të Shqipërisë, e cila ishte dhe me aktor privat, por nuk ishte. Dhe çfarë bën gjermanët atëherë? Kështu që nuk është vije dorë kollaj. Kështu që për rreth një vit vazhduan këto tratativa. Jo e çojmë atje, jo na sillni këtu, jo e çojmë atje, jo po se çojmë dot. E gjithë këto historia, jo po sillni një përfaqësues. Ndërkohë në aleatët po i afrohen Romës. Po. Rrezikon që Romën ta marrin aleatët dhe në prill të 6 prill të 44-s, 6 prill të 44-s, pra ndërkohë në Shqipëri kishte një qeveri që ishte në Tiranë, që vazhdonte tratativat me gjermanët, kishte edhe partizanët që ishin marrë, që po bëshin gati për të marrë përmetin, kongres e përmetit. Në 6 prill të 44-s, gjermanët të heqin, ndër gjërat që heqin nga Roma, se natyrisht nuk vëhojnë vetëm arin tonë, po që morën nga Roma, morën dhe arin tonë dhe e quan
Reichsbank në potio, Gjermani. Është potoja këtu. Akoma s'kemi arritur. Po. Dhe e çojnë në Gjermani, gjithë harin ton me shumë gjëra të tjera. Natyrisht me letra, se dhe atje dikush ju firmosi që po e merrni këtë, janë këto, ka këtë përmbajti, ka këto gjëra të tjera të tjera. Është një raport dhe, që u botua para disa ditësh dhe që i 45-ës ku flasin për ata punojësit e bankës, thonë që çfarë u bë me arin, dhe thot, vlefta që kishin gjermanët në Rom, të arin shqiptar, ishte arë në shufra, përdore i termi shufra, jo në lingota, sot thuet lingota, se janë lingota, atëherë thuet shufra, arë në shufra, franga ari 7.600.000, dhe arë në moneda, franga ari 835.000. Gjithsej 8.062.000 frangari, pra 8 milion frangari. Për të bërë 8 milion frangari sa janë, e është këtë dokumenti këtu, për të bërë 8 milion frangari sa janë, mi afton të bëjmë logarin, 8 milion frangari, pjestim për 28 milion, 800.000, pjestim për 4, 200.000 Napoleona Flori. Më falë, 400.000 Napoleona Flori. Napoleona Flori, të cilat? Me vlerës 200 euro, për ta marrë sot. Shikop, 2 ton arë bëjnë afërsisht 100 milion euro. 100 milion euro? Po. Me lek të sopë. Do të thënë, këto të zogut flistim 10 milion euro, këtu jemi ke... Të 200 milion. Pra në bankën Gjermane ishin me vlerën e sotë në 100 milion euro. Se, 1 kilogram arë sotë, është 50.000 euro. 1 kilogram arë. 1 ton, 50 milion euro, 2 ton... Atere? 100 milion euro. Të cilat edhe 100 milion euro nuk janë asgjë për një buxhet shteti, nuk janë asgjë, se ne mendojmë që do vitaj Flori, do merim nga i lukë të të dohanim, po ka të bëje para me dignitetin e vëndit, dignitetin e shtetit, kontinuitetin e shtetit, gjithë të historira. E depozituan këta. Tani, Gjermanët e marin këtë dhe qojnë në Reichsbank, në Gjermani. Shqipria u shirua, Italia u shirua, Gjermania u shirua, Flori su gjithë gjikundi. Në 25-ën, në prill të 25-ës, pra një vit mrapa, do ne këtu këshim një ndërkohë gati një vit... Në prill 25-ës i bje parë në Berlini, akoma. Po, ditë e fundit të... Berlini. Do të thënë, fundi luftës është në 2 maj, që që mendoj, në 4... Së po gjej datët, dhe është diku aty në prill të 25-ës, pushtohet, si që ishte vala e aleatëve, Amerikanëve që pushtonin Gjermanin, dhe pushtoj një qytet të vogël që quhej në Gjermani, që quhej Merkers në Turingji, paka shumë një qëndër Gjermanis ishte, dhe aty gjej një minier kripe një 2.000, një 800 metra në tokë, rrëdhë 2.000 fut në tokë, të thedhë një 800 metra, do me thëmë, dhe në atë minjerën, hapet minjera, dhe në këtë minjerën, gjenë këtë që përshonë në këto. Këto janë të gjitha pasme arë. Gjithari Evropës. Gjithari Evropës. Gjithari që kështë. Të gjithë vëndeve që kështë pushtuar Gjermani. Marë Gjermanë. Po, me dokumentat të regu. Ama, po. Me dokumentat, gjithë to janë, po. Po, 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 da shosh, mund të shosh që gjdo thes, ka një etiket, nga vjen, qa ka brënda, e kujtë është, ku është marë, kush ka firmosë për ta marë, kush ka... Gjerman, Prusian. Pra kjo është brënda një miniere, sasi, kolosale, do dhe këtu mund këtë qenë një pasurit për miliarda dolarës. Kjo është, një minut, kjo është njëra nga bodrumet e minierës. E njëra nga? Njëra nga. Po brënda kësaj miniere duhet të qenë miliarda e miliarda dolarës. Janë arkat të tëra me moneda, kartmoneda që menin nga gjithë bota. Janë po, janë dhomat të tëra me tituj shtetror, me aksione, me gjithë qa kishin... Dhe i kishin kaq të rregullta. Dhe këto, një tjetër ishte prapë seksionet tjera të postë kësaj miniere me piktura, vepra arti, do dhe në... Do dhe në ajo ka qenë miniera më e shtrejnë dhe globit. Pa diskutim. Unë kam lezuar disa kujtime nga ata të atyre që kanë qenë atje, nga Amerikanët e atjeshëm, ata me mbajnë mëndë si njarin më të rëndësishme tjetës tyre, do dhe në fakti që ajo që kanë parë atje. Që është për shokus është, për është të shosh gjithë të thasë dhe brënda tyre të zbulosh. Në këta thasë, tani, dy nga këta thasë janë tonët. Vetëm dy janë tonët. Do më thënë, vetëm dy nga këta thasë mbajnë 100 milion euro të sotë. Euro të... Imagino sa thasë janë këtu dhe logaritës sa miljarda e miljarda dolarë të sotëm. Tash, edhe një, është... Dhe qupër me darë. Dhe, me njëherë, ngrenë një komision tre palësh, anglo-amerikano-francesë, i cili fillon inventarin dhe qërë do bëhet me këto, dhe
Ato që kishin inventar të sakt dhe kishin se kujt i takon, filluan t'ju a çojnë. Step by step, hap pas hapi t'ju shpërndaheshin shteteve nga ju ishin marrë. Natyrisht që kishte edhe gjëra që nuk, se edhe sot ka akoma flitet për trena me ar të zhdukur që s'merret vesh se ku kanë përfunduar. Në Poloni akoma gërmojnë për mendoj që një tren i mbushur me ar u zhduk në Poloni. Që u zhduk në Poloni. Dhe midis këtyre kur erdhi puna ke ky Joni, po. Si gjithmonë fatin e shejtanit kemi neve. Po. Do na jepej, me gjithë se kishim ato konfliktet me ta njife, njofim se njofim qeverinë e Tiranës e kështu me radhë, ndërko kështë ndodur dhe një fakt tjetër që në 45-ën, qeveria shqiptare themeloj bankën e shtetit shqiptar, bankën që është dhe sot. Po. Dhe në 30 janar të 45-ës, u themelua bankën e shtetit shqiptar, të cilës i kaluan aksionet, dhe gjithë pasurit ishë bankës kombëtare të. Dhe besoj që ne me ca gërmërë do na jepnin. Ndërko, fati shejtanit, në 26-të ndodhë incidenti kanalit Korfuzit. Lutem shkojmë më tutje? Po, që u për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 
edhe po, ti ke bërë trajtuar një emision, emisione po. Për këtë. Në hapësirën midis Korfuzit, në kanalin e Korfuzit, midis, kjo është vija e ndarëse e ujrave. Këtu është Saranda, që të orientojme, këtu është Saranda, këtu është Liqeni Butrintit. Dy anije angleze hyjnë në ujrat tona. Po. Dhe përplasen, po, të lutem ke fotografia tjetër, përplasen në bie në mina. Po. Dhe vritenja 30 mos gaboj. Këtu është duket njëra nga anije duhet shikoni me po. Kablot, është duke po. U tërhequr drejt portit. Po. Ndërkohë nga luftania angleze dhe është shkërmoqur po. Pjesa ballore. 40 ca marinar britanik. 30 ca marinar britanik, njëra anije mbytet, njëra anije mbytet, tjetra dëmtohet. Dhe është gjetur sfundmi me sa diu. Po. Dhe po. Britanikët thotë që fillon debati i gjatë kush i vuri minat. Dhe kishin të drejtë, është po. Një histori komplet tjetër, që nuk duam nga dorë. Në një moment caktuar anglezët thonë që neve do bllokojnë, që jo, shkon çështja në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag dhe me ato dy pyetje të famshme që a kishte mundësi a ishte shkelje e ujrave territoriale. Ajo, a kishte mundësi Shqipëria të minonte ujrin e saj. Dhe gjykata i jep të drejtë pjesërisht Shqipërisë, pjesërisht Britanisë, po në themel thotë që Shqipëria duhet i dëmë shpërblej Britanisë 844.000 lira sterlina për dëmin që i shkaktoi. Po. Dhe anglezët thanë ne po bllokojmë, jo po marrim arin, thanë ne po bllokojmë arin. Derisa ju të bëni dëm shpërblimin, po. Të jap floririn. Qeveria komuniste nuk e pranonte vendimin e gjykatës Hagës. Kjo histori vajti 2-3 vjet po. Debati me anglezët. Ne pasaj u prishëm fare me anglezët 46, po. Një për zumë se ata ishin kolonizator. Pastaj e çuam çështjen prapë në gjykatën ndërkombëtare. Pastaj doli dhe Italia në mes, sepse po. Tha që nga ari i bankës të shqiptare po. nuk i takon Shqipërisë, po. Takon neve, ne, po. Sepse është i bankës e cila kishte aksioner italian. Po. Kështu që duhet na takon neve. Na çuan dhe italianët në gjyqin e Hagës dhe? Në 54-ën. Në 54-ën gjyqi i Hagës e la nderur sepse ne nuk shkuam. Pra në Hagë shkojnë, por janë të dy palët që pranë shkojnë. Italia shkojnë, ne nuk pranuam shkonim dhe historia mbeti pesur. Dhe kur është bllokuar? Ari mbeti po, në Angli i bllokuar, po. Jo i sekuestruar. I bllokuar, anglezët thanë kur të ndajmë këtë punën e... I lënë më njanë, po themi. Ari është aty i bllokuar, po. Kur të ndajmë me këtë... në një moment të 46, pra pa ndodhur akoma po. Ky i Korfuzit, incidenti, Ari, po binin dakord ata, po sa merreshin vesh me francezët, zdonin amerikanët, se po. Dilte historia, amerikanët nxirin historinë e këtyre marrëveshjeve. Po. Sa binin dakord amerikanët, do zdonin anglezët, pra sa të firmon, se duhet firmon të tre bashkë. Ari mbeti për 46 vjet. Ari mbeti në Londër i bllokuar. Arion. Po. Ka pasur përpjekje në përveç sa i thash 54, ka pasur përpjekje në 85-ën. Kur filloi që u shkundën fare, si duket edhe po, vdiqe edhe Veroxha, u prishëm me makinë. Më vesh po, se ç'po bëj. Po. Edhe filluan të trokisnin me shumë rrotull e rrotull
në përmjet Parisit të trokisin Londër për marveshje, për mardhënje dhe për gjetur një zgjidhje për punë arit. Nuk u bëgjë, gjërat precipituar, 92-shin, 91-shin u vendosin mardhënjet me Anglezet, 92-shin u ra dakord në Parim, 96-shin, Shqipëria njohu vendimin e gjykatës Hagës, e kreu dëmshpërblimin. Pagoi rreth 2 milion dollar dhe ata than në fund bën një llogari than fit e fit doli zero dhe u mbyll me kaq pak paguam ne. Po. Tani kjo ishte dhe ky ar u transferuan në Shqipëri? Jo, ari është i tyre. Iku u mbyll pa historiarit. Si u mbyll? U mbyll apo? Po si? Shko pyet atë qeverinë që e bëri këtë marrëveshje. Si u mbyll? Ata thanë, ne po mbajmë arin, na jep të 2 milion që të bëj shumë që duaj, juve bëni. A pse ari nuk e mbulonte shumën që duaj? Po jo, më burse nuk, jo, jo ishte shumë ajo llogari. Nuk janë shumë 2 milionë gjysmë. 2 tonë 2.3 tonë. Pra, për më tepër, arin e mbajnë britanikët në arin tonë. Prit, po arin e mbajnë për më tepër, nga 2.3-shi nuk ishte gjithë i jonit doli në fund. Pse? Sepse në ato arkat ju gjetën atje 1.5 na vente neve. Pra po, një pjesë u tremëqisë nuk u gjet atje. Po pjesa tjetër. Mbeti 1.5. Po. 1.5-shi hyri në këtë llogarin për të bërë hesapin e për të mbyllur dëmshpërblimin ndaj Anglisë. Dëmshpërblimet. Kështu që ky është iteri që gjithë historia e arit, historia e arit të Bankës Shqiptare. Të bëjë një pyetje. Në fakt shumica e më thonë. Jo, mbaroi shumica e vendeve. Është normale që ari ishte atje në Rom dhe më pas në Londër. Shumica e vendeve, do të thënë, jo më shumë se 10 vende mbahet gjithari i botës. Në 10 vende mbahet gjithari i botës. Pse apo për siguri? Jo, po natyrisht, se kush ka garanci këtu në vende që sot janë nesër janë. Mbahet në Fort Knox, mjafton kushdo qytetar të hyjë në Fort Knox në Shtetet Bashkuara, është një nga vendet më të fortifikuara të botës, ku është besojmë duhet të jetë gjysmë e arit të botës e depozituar Fort Knox, në Fort Knox. Po. Dhe madje atje shtetet blejnë e shesin me arë me njëri tjetrin, ari po atje mbetet, thjesht ndrojnë faturën, atë etiketën. Pra këto lingotat nga Franca kalojnë nga Anglia. Vetë faturën ndrojnë. Fort Knox të Shtetet Bashkuara është pjesë e madhe. Në Zvicër po që atje bankat kështu me radhë. Pra bankat vet pak mbajnë, pak arë qarkullon fizikisht. Madje me që ishim ke Fort Knoxi, para ca vjetësh, aq ishte bërë mitike historia e Fort Knoxit, sa që u ngrit një komision i Kongresit Amerikan për të verifikuar që ora është vërtet gjithë ky ar këtu apo rezultoi që ishte gjithë ar. Nuk e për të fjalë për mirat ton ar. Ndërkohë dhe në Fort Knox. Kështu që në këtë mënyrë funksionon lëviz ari, kështu që normali që ari ishte atje. Para se ta ishte lufta ajo që e bëri. Po ari që u vodh në krab, ç'a ishte? Ari që u vodh, kjo është një nga një pamje e Fort Knoxit. Fort Knoxi është nën tokë, këto janë zyra sipër. Ja është me disa perimetra sigurie deri disa kilometra larg, do të thotë atje që kur vetë disa kilometra larg, fillojnë ku shkon ti, për çka ke ardhur, ku do vesh, çfarë do bësh. Madje më kujtohet kam parë një herë shumë vite të shkuara një emision për Fort Knoxin dhe tregonte këpucët e punonjësve që punonin aty, që merreshin me transportin. Që i kontrollonin. Jo, jo. Kishin këpucët, kishin të gjitha këtë pjesën përpara, e kishin prej me një mbulesë çeliku. Po. Që po t'u bjerë në një lingot mos këpuzi këmbën. Ah, po, ai ishte bambojë. Ishin të gjithë këpucët ishin me një. Shivësisht. Këto janë gjithë depozitat e dhe aty lëvizin vetë po, lëvizin thjesht etiketa. Aty është gjithë ari, ari kryesisht shumë bashkë. Shumica e vendeve të botës. Çfarë ishte ari krabës? Ari krabës ishte prapë një pjesë e thesarit shqiptar, e cili u mblodh pas luftës para u rikrijua. Po. Thesari shqiptar i cili e tremëqisën. Ju morën në tregtar dhe i mbledhur kohë pas kohe nga. Po pse ishte vendosur në krab? Ishin tunelet e Fort Knoxit shqiptar. Pse s'rrinte në bankën? Fort Knoxit shqiptar ishte me shumë vrimë. Pse mos pse s'rrinte në bankën e Shqipërisë? Jo, e para një herë normalisht do ishte mirë që ne arin, unë nuk e di sot ku e kemi, pyet guvernatorin se ku është, të themi ari, nëse nuk është sekret, mbaj shumë sekret të gjë. Nëse nuk është sekret, se ku është depozita e arit e Shtetit Shqiptar. Kam përshtypjen një pjesë mund të jetë edhe jashtë, një pjesë duhet të jetë në vend, po jo në Bankën e Shqipërisë. Bankën e Shqipërisë. Dimë sa është depozita jonë ari. Bankën e Shqipërisë, aman, po ndodhi prapë në siç e kemi ne që një herë kaq kohë duhet ta përmbysim shtetin.
Në Bankën e Shqipërisë nuk ka flori, kështu që as flori as dollar. As dollar. Kështu që po e pshëm pra vendi mos shkoni të çani ato. Sa është rezerva jonare? Nuk ka para. Sa është rezerva jonare? Pra, aty janë zyrat e bankës. Lamë. Thesare rinë në tjetër vend. Sa është sot rezerva shtet? Pra, nuk e di, nuk e di. Dhe ky ar ndodhej në krap dhe u vodh. Një pjesë e këtij u depozitua atje, nuk u bë asnjëherë një hetim serioz që çfarë ndodhi dhe si ndodhi dhe pra përsërisë për të gjithë. Nuk është ai ar që na bën të pasur. As 100 kilet e zogut, as 2 tonët e anglis, as 100 kilet apo nuk e di se sa të krabës. Këto kanë të bëjnë me historikun e shtetit, me dinjitetin e shtetit, me sigurinë e shtetit që unë të besoj të shtetin pa. Dhe e lë gjëntime këty se nuk i ndodhë gjë, dhe me, si do qoftë ka dhe një aspekt ekonomik. Për sa kohë ne veshojmë që videt gjëja si pa gjithë keqë, natyrisht që nuk do kemi asnjëherë besim tek shteti. Prandaj thash datë punën e pse do ishte e rëndësishme që shteti shqiptar t'i kishte kërkuar një llogari për ta mbyllur llogarinë me zogun për ato 107 kile ar, edhe ai t'lante fytyrën, po edhe shteti shqiptar të mbyllte një faturë që vllaçi na ka mbetur e hapur që nga 39. Nuk e bën 39. Si kemi bërë ndonjëherë? Do kjo është pak a shumë historia e shqiptar, që nga themelimi i Bankës Kombëtare Shqiptare, do të thënë paratë që mori zogu, paratë që ishin gjermanët dhe që mpas ne rifilluam depozitën nga fillimi. Faleminderit edhe për këtë shpjegim. Faleminderit edhe ty, po më harova atë pyetje që më thën në fillim që çfarë për hipotekën, për kadastrin. Do të pyesja. Do të thoja vetëm një gjë, kadastra nuk bën më lajm. Kadastra nuk bën më lajm. Është gjë më e mirë, që do të thotë që i gjithë mekanizmi ka hyrë në bëjnë lajm lajmet, ë, që u zu ky me atë me vllajin për pronën. Jo, fakt, kisha një pyetje tjetër kur desha të pyesja për kadastrën. Deja të pyes sa ndërtime pa leje kemi. Kadastra nuk bën më lajm. Sot akoma, sa ndërtime të pa legalizuara? Kemi sa duash, sepse energjitë e shqiptarëve janë të pafundme dhe legalizohen. Imagjino që ritmi, megjithëse unë legalizimin e quaj më një gjë rutinë tashmë, ritmi i legalizimit vazhdon ke rreth 2000 ca legalizime në vit, pra 20 vjet ishin 23000 objekte të legalizuara. Kadastra që janë shërbime ndaj qytetarëve për fat të mirë nuk bën më lajm, që do të thotë mekanizmi me gjithë problemet e veta të brendshme funksionon. I vetmi lajm që del nga ne tani është kur bëjmë këto, siç ishte kësaj jave që ishim në Gjirokastër për të përfunduar regjistrimin fillestar të pronave në Gjirokastër. Faleminderit për kadastrën do vish ose për ndërtimet pa leje, bën një emision veçantë dedikuar. Faleminderit për këtë shpjegim për historinë e arit shqiptar, që prej themelive, pra që momente e parë të krimit Bankës Kombëtare, arin që mori me vete mbreti Zog, në emër të qeverisë shqiptare, dhe me dokument të qeverisë shqiptare, arin që morën, që konfiskuan, jo konfiskuan, por që blokuan. Në Rom, Gjermanët, po në emër të qeverisë shqiptare, dhe më pas e morën Britanikët, e vendosën dhe blokuan dhe ata në Londër, derin zgjidhjen e marveshjes që rrithe, ose të vendimit që rrithe nga gjukata e Hagës, dhe historia arit të ri shqiptar, ose dhe sarit të ri shqiptar të kryuar mas 1925-ës. Kjo që sa pëndohë që në prej intervista me Ertan Lamen ishtë historia e arit shqiptar, historia shumë interesant dhe arit shqiptar. Ndërko, ne do të kalujmë spozit publicitare dhe në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë, do të kemi, si që thashë fillim të emisionit, historinë e pabesushme të një homlesi, të një njeriu pa shtëpi, njeriu që jetonte, flinte brenda një makine dhe pastroi, pra laj dhe kryente nevojat në një banjo publike, në një dush publik në parkun e qytetit dhe që më pas u shkthye në miliarder, një nga 500 njerëzit më të pasur të globit, me i pasuri maramëndse, me avion privat, me shtëpia pafund, madje me një tren privat, që mund t'i lejoj vetës çdo lloj hobi. Është historia e John Paul DeJoria, një personazhi i cili një moment jetës vet ishte ndër njerëzit më të varfër të Amerikës dhe pastaj në një poquaj, një kapërcim falfatit dhe vullnetit të tij arriti të kthehet dhe aftësisë të tij të kthehet në një nga njerëzit më të pasur të globit. Një histori gati e pabesueshme, si mpralla, por shumë interesante që ai ka rrëfyer në studion e emisionit Opinion. Do ta ndiqni më njëherë mbas spoteve publicitare.